Thirrjeve për fundin e luftës nga Pallati i Qelç në OKB. Moska ju përgjigj me një val të egër bombardimesh rreth Ukrainës, në atë që u cilësua si sulmi më i rënd në disa javë. Në shënjes të rrëvu infrastruktura energjetike, ku si pasoj zonat të tëra u zhytu në Ersir në Perëndim, Qendër dhe Lindje, në rajonit e Kievit, Rivne, Zhytomir, Dnipropetrovsk dhe Harkiv. Si pas autoriteteve të paktën 18 vetë mbetën të plagosur, si pasoj e sulme vajrore, përfshirë një vajzë 9 vjeçare në Kiev, ndërsa në Herson humbën jetën 2 persona. Ishin 22 shpërthime, 2 persona humbën jetën dhe 5 të tjerë u plagosën. Ukraina tha se Rusia kishte lëshuar 23 raketa kruz ndaj shënjestrave të ndryshme gjatë natës, në disa valë sulmesh raketore, dhe se ushtria e Kievit kishte rrëzuar 36 prej tyre. Shpërthimet të fuqishme tronditën Kievin në Agim me kryebashkiakun Vitali Klitschko, që foli për 7 persona të plagosur. Mbetjet e raketave ra në qendër të qytetit duke dëmtuar një sër godinash, përfshirë një fabrik të kompanisë Pepsi në rajon. Ministria e Brendshme raportoi shpërthime edhe në Cherkasy, Harkiv, Rivne, Vinicia, Lviv dhe Ivano-Frankivsk. Nga New Yorku, ku gjendet për asamblen e përgjithshme të OKB-s, presidenti Volodymyr Zelensky dënoi ashpër atë që e quajti një tjetër sulm masiv.